Ish futbolisti i Vllaznis Antonio Marku, i cili tashmë nuk është në planet e skuadrës Kuqe Blu, i ka dedikuar një status klubit ku rrit, daqmë te për drejtuesve. Marku nuk u grumbullua me Vllaznin bashkë me Gocën dhe Hajdarin, ndërsa gjithë të tjerët firmosën edhe pa u provuar. Tashmë në prag të firmosjes me një ekip të Kosovës, Marku uron që Vllaznia të ketë pranë vetes ata që e duan, dhe jo ata që duan të përfitojnë prej saj apo që e kanë tratuar klubin, ja se çfarë shkruan futbolisti shkodran. Dashnin për ekipin e qytetit tem nuk e kam tregu me fjalë, por me vepra dhe në të vërtet, e për këtë ndihem taman i lumtun dhe një krenari për ulun. Këto vite janë në zemrën teme, jena gzu bashk, jena hidhuru bashk, jena tratu bashk, kena kja për i mërzis bashk, kena kja për i gzimit bashk. Faleminders për tanë këto vite Vllazni, ti eshe sigurt që jam dër ata që s'të kam tratu kur, as në mendime. Këto përjetime sfida më kanë rritë e forcu karakterin, e më kanë afru ma shumë me Zotin. Faleminders për gjithkujt për ndihmën, respektin e vlerësimin. Jeni pjesë e jetës teme. Shkoft marr Vllazni, pa të shafër vetit njerëz që dojnë për atë që ti je, e jo për atë që munden me marr prej teje. Ndërkohë, pas shumë mundimesh, më në fund Vllaznia ka arritur që të gjejë një sulmues, duke qenë se nuk e kishte një të tillë për të përballuar siç duhet Superligën. Në këtë mënyrë Vllaznia ka bërë një tjetër goditje në merkato, ndërsa lajmi konfirmohet edhe nga vetfaqja zyrtare e Vllaznis. Kështu sulmuesi që ka firmosur një kontratë është Emerson Brito dos Santos nga Brazili. Firma e tij me Vllaznin është hedhur gjatë paraditës së 16 majit, duke qenë tashmë gjithçka zyrtare. Klubi Vllaznia bën të ditur se Emerson luan në pozicionin e mirë fjot të sulmuesit, lojtar i cili ka munguar Vllaznis që pasike së braziliani tjetër junior. Braziliani që do tjetë pjesë e Kuqe Bluve gjatë karierës së ti, ka luetur me disa ekipe në Brazil mes të cilëve, edhe klubin e njohur Palmeiras, bënditur klubi Vllaznia, dërsa sezonin e fundit është aktivizuar me skuadrën e Oman. Sulmuesi Emerson ka firmosur një kontrat një vjeçare me Vllaznin, me të drejtë rinovimi edhe për vit tjetër. Me ardhjën e këti lojtari bënditur klubi Kuqe Blu, skuadra e Vllaznis merë dhe më shumë form në repartin e sulmit, ndërsa bëhet e ditur se drejtuesit e klubit janë duke punuar edhe për përforcime të tjera, si kërkesa të trajnerit Mirsad Jonus. Vllaznia mësohet se kalon qytetin e Ohrit në Maqedoninë e Veriut, ku zhvilloi fazën përgatitore, ndërsa atje zhvilloi edhe disa ndeshje miqësore. Të dielën Shkodrana do të luajë një tjetër miqësore me skuadrën e Beslidhjes në stadiumin Loro Boriçi të Shkodrës, për të bërë gati gradualisht për Superligën, që do të nisë me 24 gusht, dhe Vllaznia e nis me njësër problemesh dhe ende e paplotësuar si duhet me lojtar të paktën deri më tani.